Deputeti i Partisë Demokratike Luan Baçi deklaron se tashmë procesi i Bashkimit të Demokratëve ka përfunduar dhe sipas tij opozita është më e fortë se kurrë. Por nga ana tjetër Baçi nuk kupton se nuk ka asnjë bashkim deri tani me fraksionin e Lulzimbashës. Rrugët janë të hapura për çdo afrim, pasi kam respekt për çdo koleg që ka dalë nga ajo listë në vitin 2021. Por deklaratat e Baçës vijojnë të jenë mashtrime dhe se oferta e tij është qesharake, pasi ai është pjesë e lojës Ramës. Edhe veprimet e tij janë të qarta pavarësisht deklaratave, ai vepron në drejtim të kundërt. Ndërsa thotë se mbështet çdo protestë të qytetarëve, ai futet në kuvend më herët se të gjithë dhe shkon bashkë me mazhorancën e voton ato që kërkon mazhoranca. Dhe në këtë kuptim, ai është i pabesueshëm. Protesta e 20 shkurtit është një nismë që vjen në kohë vështira për vendin, i cili përballet me një krizë pa precedent ekonomike që ka çuar në shpopullimin e vendit. Po ashtu kemi mashtrimin e qeverisë me studentët e universiteteve. Gjithashtu është një protestë për fermerët që janë më të përsekutuarit në këtë periudhë. Të vinë të gjithë në Tiranë me gjithë mjetet që ato kanë dhe të bllokojnë çdo rrugë vendit çdo ditë deri në realizimin e kërkesave të tyre dhe reflektimin e kësaj qeverie që tallet me ta. Natyrisht protesta ndryshon shumë gjëra. Numri i madh i qytetarëve në shesh kërkesat dhe vendosmëria e tyre për të ndryshuar dhe për t'i treguar kësaj qeverie që janë minorancë tashmë dhe jo mazhorancë, thekson Baçi.